Make a title slide. Bëni një slide titull. Click in the box that says click to add title. Klikoni te kutiza që thot kliko për të shtuar titull. I will call this presentation Foods I Like. Do ta quaj këtë prezantim ushqimet që më pëlqejnë. Click below to put your name, the author's name. Klikoni te kutiza poshtë për të shkruar emrin tuaj, emrin e autorit.